Vala Mala Show. Mirëmbrëma shikues të nderuar, mirë se erdhët edhe në një Vala Mala Show. Që shumë urrem vesh mi përfundu. Jo, që shta shonë. Hala. Ketë, prej herë, si unë. Lesë s'ka lidhe kjo djo, lesë s'ka lidhe kjo për këtë më Si Tomi Gjerit. Nuk ka lidhe kjo për këtë më dronë. Qumë kom nga ditu i herë. Falë, s'ka lidhe. Hala. Dy fumit. Jo më vesh to, dyrit me të fundit, gjitho të fundit, hale. Alen, me në fundit. Sen të rrëllër, të rrëllër, Bujar, Zhutat sonte. Me ne është sonte Bekimi, është e sati këte në Zhutat, edhe ekipi tjetër që i përcjellë edhe këte në Zhutat, po në pak këte në Zhutat, këte në Madzi. Se këte në Zhutat, këte në Madzi. Pi bluzave. Arlindi, Bujari, Ylli. Janë i sa pi matë voglit, po s'pe i me ka dzu kush qako, nekon. S'pe foli, ma. I leni haletet. Vala Show. A pishe e sat, ose Zhut, Bekimi edhe ma i vogël se ti, edhe unë gjithë manelt edhe i pari. Po shka ma bëjt që të një e ku që lënë ma i ma vlau, gjithmonë një du më respektu, të shqiptarët akon gjithmonë dhe akon më respektu. E pse, pse e le manelt? O, ma i vogël, a pëtu ma i ma dhe i manelt, a ma posht? Bekimi së lesh manelt, a? Po. Po gjithë më respektet që rëlla maj malë. Kush më maj malë? Po nuk kur rritë më shtatë kë. Këtë bota dhe që maj malë dhe jeti. A në aspektin muzikor, në aspekt grupit, fanbet më respektojnë ta matë malë, kom pak bagajsh më shumë. Po gjithë më në dhejnë e ka kërë futëm një otë burash edhe në salë dikon gjithë më në ka përbërshim kë. Po këve i fanë drejtë gjithë grupin që këtë himë kënë më thënë zhëtë një sekongësti. Pse, pse? A, vë një pyte vlafti. Që shështë e fjolla... A i maj urë ti, a këdo këtë që ashtu qa maj madhi, maj pjek një se dhe unë. E kom një vla që a dy vjetë maj vogël se unë. E këtë më thojnë është maj madhi, vishë pëse o maj trash, a i ka 2 kilë ma shumë. Jo, të në shqiptarët është adetë, që ka të më bëhë sugori, i falet. Me po më bëhë ndi qka, mu nuk e më falet. Këti, qka të që do të bënë? Si sugori, vogël edhe një edhe keqë këtë ja foli, kështu që... Sugar, sugar i thujnë të amon, po shqiptarët e ka një sefte sugori dhe me kësheqeri shpis, anglesh sugori thujnë. E ta shtohim sugorin, kështu që për shdo gjo për të lërujm, edhe ka dorë zhuti që jemi edhe vlazen, po edhe shuk, edhe shuk muzikë, se edhe shuk qies për dishme, kështu që në ka lidhë dhe jetëa me shumë gjona, jemi të lidhë me muzikën, jetu me halo, thuja, në bërsi familjare, me muzikë me gjithaj me bashkë. Sa mirë që pëjtësik që jetoni në bashkësi familjarë, se shumit sa po dohen me njëherë, sa po... Dë më thonë, përpara ka nërnu ka e qënë vetë, me babë, me agjë, me djemë, me nipa, me kretë, me nuse, me kretë, me bachica, me tonë, me i vanë, mas në janë njësën të udo, se cili babë në vetën, mas në janë njësën fmitë më do, ta shka njësë burri e gruja po dohen, a vëdeqë? Për momentin,
jemi halo të emojit mirë, nuk jemi keq, kështu që tash nga ka lidhë puna, jetë... Sa kuleta i kini? Kuleta i kemë tonë ka një. Tonë ka një, atyre skupët? Edhe grotë ka një, edhe tjentë ka një, gjithë ka një, dhe mund kuleta kemë bëllë. Veç grupin e kini bashkë, se kini ka grupë veçëveç? Grupin e kemë po, edhe kë një një orë rinë porë, në gjepë edhe mas një një orë, shkujnë kuleta në kuleta, kështu që gjithë të ndohen. Ndohen. E satë? Ndohen. Masi e maj vogli, se gjithë kënë kujtu që e maj madhe. Sa është fështirë me tu në bashkësi familjare, të di që zgudzën me akëty vlovit fjallën. Për shembull kur doni me bledh diçka kur vendosni me bledh diçka. Edhe një mund të kisha dhënë se mos më thuaj sa të po zhot se kët opinioni shqiptar zhot njohin. Zhot po thon, zhot ku do të dëgjysh apo dini vetë atë as në qytet, as ku as në veç zhot zhot. Zhot. Edhe këtu në me knasi kur më thu zhot, edhe me një fjalë më jep kuraj, më jep zemër, kështu se me kët emën unë edhe në orkestër, edhe në grup, edhe gjatë lutjes kom qenë të merreshkive. Sa ku mujtë me luftue me pseudonimin Zhuti. A një për Zhut? Për bashkësinë familjare kështu, kemi si trashëgimi të familjes, në njojnë si nduga gjendjes e familje Agës, kemi traditë, do më thonë që kemi, kem, do më thonë familja jonë në kënë kënë. Bëjmë një Aga, e jini edhe Agë kështu që jini kënë? Po, jemi edhe do më thonë lavi jonë i madhe, është pleshnar, pleshnar, është me licencë shtetit, që është pleshnar i Kosovës. Edhe si familja jonë, do më thonë, 200 vjetë e kënajna, do më thonë, kemi nëjtë si familja nën breza, nën breza pa u da. Do më thonë, kanë met një pas një, për do më thonë, boj, do më thonë, nën breza kemi qenë një familje. Një kokët milionirave, qëfëse si një da, hiqë, nën breza? Kemi pare shumë, se kemi Amerike, Gjermani, Evrope, tash presidentën tonë, tane kemi shtetin durë kështu. Zhot, qëfëse janë ata në Amerike, janë gjithka në kokët, kokët donë. Së mundet më kona edhe në Amerikë edhe i padonë. Kuletën e kemi këtu. Thesoj është në rashkosë në kuletën. Sa vlazën i ni? Vlazën jemi tre. Tre. Tre jemi. I modhi nuk është muzikant, i modhi mjet me tja punë. Unë jemi dyti, e sotë është i treti. Kështu që unë i kom edhe dy djemë. Cëllët jetoj njonin në Gjermani, njonin në Zvicër. Ajë që i cilë jetoj në Gjermani edhe është muzikant edhe këtën me neve, po faktik është kushtë të dhe jetë është. Kur është ku jemi jashtë në turneje, është me neve, zakonishtë të herë. Këtu kur jemi, jemi grupi që jemi, faktik është stonë në njojnë si Zhutat edhe si Lazen, edhe pak kushtë e din kush a jemi Lazen apo. Në grupin tonë bën pjesë, po dhjetë Zhutat, Bekimi dhe Soti, bën pjesë Bujari, që është që 20 vite, 21 vite për në që është me neve pandohiq. Ylli ka 10 vite që është edhe ylli aktiv me neve që pandohiq. Bravo. Arindin Jali Bujarit është edhe ky ko paskohe, ka një vetë edhe ky, po zakonisht, ka edhe në prame tjerë, po zakonisht që një vetë është aktiv me neve. Na përbojmë grupin Zhutat, për parën kanë ullëthu njerës me kali, dikur me traktora, dikur kanë bërë kere pak më të mira, sot po vinë me kere 200.000-300.000 euro. Kështu se grupi Zhutat është reformatizu bukur mirë, ka shti gjona që... A një konë gjithë që të muzikë e këni bo, a dhe ju pinjekni dhe më thoni një të jam bo... Pinjekin ka pak trendin, në faktikisht basistin e kemi morë, ka një vetë që kemi morë, po faktikisht ju, orkestrën që kemi kemi këto, a lindin e kemi që një vetë pak e kanë ndru pak ka lindin, e kanë ndru edhe... Ma modern e kanë bo. Po, normal, normal. Po duhet, si thoni fjale, me dalu nga tjertë, na dalojmë ka karakteristika... Nga dashmi hongër pazari, se për ndryshe i hongër... Edhe me trendin, po shkojmë me kuën, po shkojmë ato që ka përlipë dhe që ka përkërkuat, këtu se me një fjale e njim vetën shumë komodë shumë jërë. Bëkem këtë trendin me se njek, një, se mja njës ashtu, mi njek duj si tajna mu bo, mja njës me bo operacione plastike, mu fuj pak e mu... Mi ndrejsh ato. Zhutit du mi janë ru pak në gjyren, vitin 2021 du mi janë ru pak në gjyren. Ani, se... veç jo si vlazhnit mzeo më bo që pisha të rasin e kështo. Ju sa mirë, s'kini nevoj, zhutit s'kini nevoj, ki vetë flok të bardhë. Si... Valon, qërëm. Gjdo kongëtar po flasë për kongëtar folklorike që ka kënu prej, që i mojmë, që i di unë i prej dhe vesha që kënajna, që ka kënu me bërë zhdojnë me, me Augustine, me Riza Dace, Riza Blace, me Saleje Freze. Mirë po, ata kungëtarë, su kërësat tishin këtë kohë në sodit,
asnjë nuk ishte më ushit muzikë sot. Ja, dihet ajo. Si më bëhet kët ndryshe. Po vetëm më thanon se çdo ku e bën njerëz të vet. Çdo ku ka qenë ismet peja ka qenë yllë muzikës, gjokovar se unë mburna me to. Por zeni pak e moderoj muzikën e bonja një vish me ismet pen, po. Po. E moderoj pak muzikën, e vin gjenerata të tjera mas zeni vin, kështu që edhe na sot pidoj mirë për shtat kohës tonë. Vin pasar ston ata bëni muzikë ndoshta krejt më ndryshe të jonë duket kët muzikë bonja. Gjithmonë çashtu ashtu, gjithmonë ashtu. Po gjithmonë është kon problem kur kanë shtunë një rësi sa kanë pranu. Kur kanë pru për herë të parë që menen violinën, që menen i kanë thonë, kanë thonë ku flesh muzika. U bë muzika tyre, që u bë muzika mes vet. Nuk ka muzikë e jona kjo. Hini që menja. Kur hini dikur klarineti, gërneta, ku u presh muzika, për desi ush një shku të ështu. Dere sa ka hi sinti, kur hini sinti, më thanë u bë këtë talava, po zdo më thonë e që u bë talava, se cili sa më modern që hin, po e leveshe. Ashtu. Valon, zdo një dalon nga njës tjerë, por edhe këntor dalon nga këntor tjerë. Ka këntor që ka hi, edhe ka vite, po ka met aty. Kështu që duhet me jesë me kohën edhe gjonat po modernizohen. Duhet me arrit ato ku, mund me thonë vërtetën, me bëhon nësa dikush para 25 vite. Si visë të ku e mësët, kështu në thua, ma mërin ymën e mërë, po me punë, me aktivitete që jemi marrë me punë, kemi punu, jemi arë su kemi. Me dishka ma të veçantë? Po, jemi. Se tjertë, po. Jemi një ndërë ta të këngëtorë, për ma shemull që i kemi sanë të veçanta. Faktikisht që thea to, gjithdo gjo që i në orkesër, unë ka orkesër, po Filharmonia Kosovësi ka 4 vilërista, ka harmonikosha, ka dëmonë, ka shumicën edhe bëhet gjithdo gjo ma mirë. Edhe kërkur si tirë ndarësëm? E, na jemi në ndërë ta këngëtorë cilët gjatë tërë vitit, beso nuk kemi ku, veç që kjo pandemina ka nëllë, se faktikisht na me nënë marë që jemi kry për i mbrëmë i jashtë, edhe jemi një ndër ata cilët kemi edhe mbrëmë i jashtë shumë, edhe në Kosovë matë kërkumët. Edhe gjatë se pandemija nuk kemi konë që kemi stagnu, kemi pas ka pak. E keni bo vetën me? Kemi ka pak. Ju kanë imu ka pak televizioni, se keni pas ka përboni në për televizion, gjinja dhe ju kanë... Falemderus, duhet me konë gjithë do kujna. Sepse, masporit, falemderim juve, emisionet masporit, se kemi qenë musafirë. Në emisionet e First Channel shumë njerës kanë hecë. Prej Kosovë Show, Valamala, Prall me Tupan, Madame, të Mijabib, të Ministria Shretit, e shumë emisionet tjera, këtë dhezin këtu. Se thënë Gjakovard, Valon, Pashabas, një kini komën e mirë. Na, jo komën, po edhe këpucat i kini atë mirë. Respekt. Kur po apër e qëti... Gjithmon për respektini, edhe gjithmon i mirë njës ndaj televizionit juaj. Falem dhejtë. Shala gjithmon sukses edhe ata që vinë këtu, e kanë fatën e mirë, u hecë puna, respekt për ju shumë, një në nësi ku jemi emisionit juaj. Zhutone nuk du sonë të fort mjë marrë juve në pytje, se që keni pas me thonë e keni thonë, në për intervista e njështë edhe me dashtë me ditë dishka për ju ma tepër veç i din shumisën e seneve, ma tepër unë sonë të edhe kur folem që u morën vesh për emision, një thash që fse vini për me knu, hajdi për me knu, 40 minuta i satë, sot do një, 3 ditë që tu i luka mjëra dhe, shkoj kryu në do punë që tash fund i vitit, këtë këtëna do mjë po halatu knu. Një di si njerëzit kanë me thonë, Valoni Gjakovës, Zhutat Gjakovës, këta pi mojë një unitetin për Shabos nuk pinqujnë. Se më pakon pi lopit, api dikot tjetë nuk në kështërthirë, zhe ka shpet, po në Gjakovërët imi të me që me dojmë një unitetin. Po, po. Sa më stanë qujmë një unitetin? Sa të mundë është qështu folle, une që 20 vjetë jo me në skenë, Gjakovërë si kumë tira së 2-3 kreta me kujtu gjinja që tira i Gjakovërëve. Edhe na, Gjakovërë imi burë të ke fundit. Tradit e kemë edhe pa morë Gjakovës ka kërë gjënë. Na jemi nipat Gjakovës. Nipat Gjakovës? Po, na dajt e kemë Gjakovë, ty të kemë daj. Mu daj? Edhe ti nipat... Qësha halla, o mje? Mi fande, nuk o keqë. Po, une du me të përshëndit nga zema edhe du me përshëndit gjitha dhe rusë të mi që i kom të shumë flakt edhe më kanë mojë gjallë dhe mojë gjallë. I përshëndet gjithë. Për shka ju dojnë ma shumë publiku, ku t'ju takojnë? Për shka? Për shpirtin që jep një aty ato të rejnët ato? Ja. Jemi vetë një grupë që kongës jepim shpirt. Po dhe? Gjdo, une po t'a tregoj vesh një thonjë të pari beqirit, i cili më thirë në telefonë, më thotë, të konë dëshimu taku, thotë me juve, kështu. Edhe thamë, okej, takom një ditë. Vini një ditë përshinë dhe shkojnë fakultetin e artëve. Dhe e takoj.
Më thot, a di çka të kom thirë? Thash, urno. Thot, prej qune, mirëna me këtë lami, këngëtarë cilë t'jepin kongë e spiritin ju. Po, e vërtet. A ka mundësi me ardhë ju në ansamblin Zhutat, edhe çdo program, televiziv, ju me manisë programin me një kongë t'juven, sepse kongën ju që, po na bojmë kongën artë. Çdo këngëtarë, e përjeton. Që e këndon, nuk e përjeton me shpirt kongën nuk e këndon. Unë ata këngëtarë pavarësisht, që i shoh, sepse këngëtarë është kullaj më kun, po këngëtarë edhe artist është pak problem më kun. E një ndër ata, këngëtarë edhe artist, që jep kongën shpirtin edhe jep tamon që shëllyp, është veç Zhuti. Zhuti, Zhuti është, si ta shesh Zhuti të ti hombra. Edhe Zhuti një ko, që thunë ata, ta që ka unë zotërat Zhuti, shumë kush për mundohet me i bu, po zdo e është... Falsë. I pori. Nuk originali, po. Kjo është originali, ku është ata tjetë... Kjo tajna është për këta shirë. Për besë po, edhe... Baba. Në është edhe rep, mërmunë në me shti pak, me shti pak rep. Po, jo, që që këni nisi mu modernizu, vesh ku t'ja nisi me qitë dhe kongë rep, tash. Edhe rep, ja vlenë, na vim për i gjakuve, tamën e kem tradit edhe kongën. Rep i reska po, se ona ju në qasë shumë, po... Respekt edhe për ata. Para 20 vjetë e kërë këm pas njës emisione, 20 si ka, 16-17, këm pas tonë që edhe repin e kena zbulu na, rap sot, adi dhe me kësot që përboj. E mas në që thonja dhe kanë marrë dikush e ka bo, mdo këtë këta pintat, kanë bo rap sot dhe kanë bo dhe si, kur kanë bo në rap. Tash, unë e i përkas zhondrës për folklorik, po faktikisht, muzikën rap e du ma shumë se folklorin. Cilit pëlqen për i? Dy ideolla i kom, unë i ka tilë në muzikën, sa di kom idolat matë mirë dhe i kom edhe si shok i Jarana, po... Që edhe Jarana i gjithë shumë? Edhe Jarana i kom, edhe me thonë, jenë një ndër ata cilët... Unë i ka tilë... Po duke të ta e kanë zbulu edhe kanë përfund, dëmi përfundu, kështu që... Unë i ka tilë edhe unë e du, po e du mas shumë të Getin. Okej. Geti a baba. Edhe mu dikush mundet me mdojrë, dikush mundet mu dikush e do Zhutin. Kështu që është këtë gjë në mole kje punë. Që Zhuti ma boni me sy ta Geti ma i mira, ta po bënja në rrash. E unë edhe nga kjo studi, përshëndes edhe ta dy jarën e të mitë, edhe unë i katilin, edhe muzikën i kom edhe shok, edhe jarën e të mitë. Ani pëse se bëni një bashkëpunim me vodë? Me kuhën... Imi takumë unë i katilin, imi takuën, në Zvicërën vjetë, imi takumë unë i katilin. Edhe forte kështë bënja të mirë, dëshko. Edhe, fandroj edhe unë i katilin pe kitonit, prej vend më të bukur, pe të zonë më të bukur të Kosovës. Edhe je... Pra no, jenë në studion më të bukur në Kosovë. Mështë kejtë e punu në... E përshëndes në Amerikën e Largë atje, unë i ka tilin që edhe fandet për ti shumë në kavurë dhe në kongë, në 3-4 varë që ti në grupin Zhutat i kavurë, edhe është në CD-a jo, pjesë. Edhe kështu që kemi taku në Zitër vjetë një diskotekë, më ta kemi nëjtë një orë, kemi posë diskotimi për rreth një bashkëpunim. Diçka me kish dhe sport tafër me ta. 20 milion klikimi kishit bë. Edhe ta shohim. Edhe këtu kemi biseduar edhe me muzikën, kemi biseduar si marr punë diçka me Borisi kështu. Me muzikën? Po. Edhe Getin ajo kishë zmonë, edhe Getin është i mirë. I Joni është ai. Ani për Getin po Leona se kam Jaran i thon. Qofse. Ti çfarë më kuqja të punë ti për të ne, unë ta kuqë. Vesh Geti ka shef mi bë spotat edhe femna tu kçu kështu të drejt ka pak. Për femna. Për ty e di që s'ka dert, po këti vje pak marrë. Mas po i përshëndes Gjinia But është një ndër gjinit më të mirë. Gjinia But është më forta. Edhe këtu i përshëndes pamorsisht, edhe i përshëndes familjet tona të cilët na ndjekin nga ky studio. I përshëndes gjithë adhurorët e Zhutat. Televizion të uaj, po dhjet ty personalisht. Halim dhe. Edhe jenit mërkullushem. I përshëndes edhe yllin, bujarin, alindin. Edhe na shkurt me një fjallë, anë a këthirë me knua, anë a këthirë me bërë lafë, bërë. Ja, veç edhe ka i fjallë, kanë me thonë, a dërim e full ka dishka, ka pak, po. Jep jo një mikrofon. Veç edhe ti përshëndes, jërë. Po. Edhe i përshëndes, edhe ta kanë me full, se i kemi jera të mija dhe këjtë punë që është bo me grupin komplet. Pande për ty një shumë që punojmë në grupë shumë edhe nuk ka të kush është. Kur? Jo, a? Kur? Mësë më shku një vjetë ndasëm, kur nuk ka marrë asë instrumentin shpe, asë kur s'ki shansë me më një shpe të kënu. Mësë më shku një mujë ditë, dy mujë, tre mujë ditë, më thirë ndasëm, vi ndasëm, kur, na nuk bojmë asë prova, asë të bujari, asë me bekimin, asë kur njerë, po kështu, me një fjallë na ka folë zoti për këtë zanat. Po, për e dyta i përshëndet gjithë adhuruesit ton,
familjet tona, edhe I shok e kom mirë për shëndes nga zemra, edhe kështu që ti turit nëra për këtë ftes. Ako, a, ako që e lujt, ako që e shukit, ako e me përësur. Dina, jo, po për ke ka tonë zia, po të zojmë tonë. Po që bëjmë në? Unë, a I shukje. Shukje, a? Po, zbën me ka të zu, po e dina I për kënë jetë të thonë. Në normal që është I dina. Unë nuk e di, unë kom që me di tani, ku shërë përësër shmërën, si të thash edhe në erë, e pja fjallën pak bujorit edhe ju dhe Arlindit. Po. Yli s'për do me folë, ta mu më së mështit, ta se... Okej, ali që bujorin, Arlindin. Bujar, që shumë me punu me zhutat, po, dhe s'ti ki. Për mua shumë letë, si së dojnë Gjakovja ku mardorën, dhe profesionin nuk është që vishë mja mardorën. Pa në gjofti, do në mund është me marrë se dush, po. Arrini edhe jashtë muzikës, kështu me dalë me për kafe, më konë si shumë. Po, vazhdimisht. Për barama, a shkon të këta? Ja. Për barama jo, a? I bojnë në mëllëcina të amëlla, s'kom që e fort. A, mëllëcina, pëse e mëllëcina qesina? Në, ka herë po, që ti. Në Gjakov zakonisht për barama qesin aki, që di qashtu kom nëj? Na, vlanë, qaja, përse dhe akëshom për të mundëm, si stash pak lakandat pandemija, veç, familjarisht, a shkoj unë të këta tonë, dhe I tash nuk jemi konë keqë, se jetës nuk I djetë njesë mund më pas ndryshime. A kome ndodhë në herë që fëse përshim u prish për para që shpërishë në këtë grupët? Mund më ndodhë shko ka e të nësë, unë nuk I godit I dërzmet. Ti nuk I godit? Ja. Dhe më thonë që fëse të mashtrojt, ashka? Po, nësë më mashtrojnë, ata unë I thëmë natën, e mjës që në gjellë, fund. A nëjtë? Ja, si ka nëjnë mirë. Jënë të këqyër. A në, unë ja petë foli, bënjë në pytje në në petë atë. Pithëm, a ka mundësi me u prish në herë puna parëve, pëthët jo se këta goditën? Faktikisht, edhe vladit kërë në citin hilën pare, ndajnë. Na që 20 vite jemë nuk kemi këqyër kur ka parët, për na këqyër me bë punë. E punën e bjën parët. Kështu që kemi bë parë me thosë, po mojmë bollë, po e kemë bollë, po jesin bollë, nuk o gradit... E thosë ku pi bleni? Ha? Thosë ku pi bleni? Thosë I vinë për zvitëve. A vinë, njënë po matë mirë, matë fortë. Po matë mirë, matë fortë. Kështu që për porë kur që kemë problemat punë, porë kemi bollë, ka dorë zoti, po alë punës tërë, po më duen që kasë që, a linë më duen që kasë, unë jave progat. A të më tonë ju jepë progat edhe jepë porë veç këtën veç ka punën. Unë me të ly porë va, më jepë... O, ku... Gjakovar të sjepin. Ma bërë me s'fëll një përpore, se... Gjakovar të sjepin. Valonë, në mirë thash, dhe që thash ka jetës mirë, para se ka përishë, për në përishë grupin pare, atër cilit ta bën një paftajerin për atë punë. Me s'ta përqin notat e muzikës, që ajo është më në qësi se pare së është kërgjohë. E, pas këmë rënu dhe 50 djetë bëshë, sa për notat muzikës. E, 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 Arlind, ma I rio edhe të falendru në thanë, ura Arlindin a ka modernizu pak muziken. A ki ku shkollë muzike sa je vetë në zansë? Po shkollën fillore e kumë kry. Po jo për instrument që Për instrument për thomë, shkollë muzike që jo? Për violinë e kumë kry. E ki krya? Po, shkollën fillore, po. 4 vjetë e kumë kry? Ti ja? 4 vjetë. Edhe po jo për se ndonë e sindin e kumë pasë shpipi babes edhe vetë e kumë su. Jam shumë herët ja kom njësë, që të të vjetë që kom pasë shumë herët. Unë për shkollës fillore, kesha që violinë, a I vetë mi sa në botë që kur nuk e më ka shku. Dhe më thonë qatë ditë që kom lonë, mo kur nuk e kom kapë mi më shumë. Njëtë. Heqë. Pra, egziston një gjemë, Gjakova 84, kërë në konë festivalet në Gjakovë që në majtë, në konë edhe për fëmi edhe për tritur, në ata për fëmi në Jo, unë edhe qasë shkollë që e kom kërë mas nëjë. Këta gjojë e gjime ka pashtë daia, bashkë kemi konë me violin, bile kemi pasë shumë ngusht vendin, unë ndrashim një konë ngaj, një konë ngunë, një konë ngaj, një konë ngunë, se së një mësheshim mirë pja ti tjetërit. Jo, unë e kom s'kja që ti instrument pak mi pasë, si ma fitim prorës ose mi dashtë ma shumë, nuk ka fletë zemë mas mund violin, këtu më jëmë dhomë pak ma shumë qyrë se fmi. Unë s'kom dalë me lujtë me shokë, a s'kur gjojnë e qëta kom pas lojë, shpe. Ani tash për bënë para, di lujtë me shokë. Jo, tash për rinë shpe. Vish më s'lujtë ka zhjimë, për s'ketë baba. Ti tha djo li bujarë, tash s'm kalzove I cilit bujarë veç. Po, një bujarë kom në ekipë. Aha, dhe më thonë edhe këtu jeni familja. E, me gjofë. Bujari edhe Yllin Lozën. Alindën e ka bujari djallë. Këtë me në gjofshëm I pasë. Këtë me në gjofshëm, po kanë intervenu bërë shumë. Na dy jemi vlozen, edhe djali jemi modhe qëli është në Gjermani I jeton, edhe është muzikant me neve, kështu që
bëj aktorin apo pse vezi më së tut. Kështu që një më mungu, kem një kanjon, domon nuk kokat kët familje. Kët familje jam, jemi prej dy familje, bujori dhe ylli këta nga Strelci, from Gjaku. Kurse për neve din tash për ardhmën ka jemi. Po. Unë e di po se din publiku, nështë ju kanë po, nështë ju kanë po, më në emision, do është mjë kalëzu. Publiki jemi nga fshoti Rashkoc, komune e Gjakovës. Oga e Rashkocit. Oga e Rashkocit, tradit që cindra vjetë, prej orën prej trupuje, për ndryshe që përën të shqipnija... A edhe, dini ju dy miro edhe, po, për nërë da vazhdo. Familje presidenciale, kështu që pequj të ashtë tilo pak ma të, po njerëzit në njojnë asë nga presidenca, asë nga aty, po njerëzit shumicën e kohës në njojnë në këtë. Do më thonë me presidentën një po për Bajram e kështu e? Po, ka i dasëm kështu. Në për dasëm, në për sene. Instrumentet a i bini veç që qiftelisë dhe sharkisë? Sharkisë, po. A edhe instrumentet tjera? Jo, unë që to temë në konë, që to e zëtë nëjë. Sharkin, ti me sot e lashtë? I ka në konë suka ti me dëmëdhejt ajë. Me dëmëdhejt jo, këma pa. Që ka pasë e nëjë këngëtoj Gjakovës. Riza Blaca. Jo, më Riza Blaca, jo Gjakovës. Qësh me ditën e? O, po dole mas mese, në tonë e di me kongën i mërize që kënot, po dole në kërë mas mes për besë, në pejme në kërkum. Në kalo që kjo farë pandemija, në ka shrugullu më të nësënët. Të manë të partë, më të partë. Jo, bërë, jo, bërë, ka darë zotë të qëre. Zotë, lesë me bojë ma garës, nuk o, veç e instrument ma të bukur, ma të thjeshtë, se qiftelia, se sharkia s'ka. I vetë mi dalim është që qiftelia është monofas, me dy tela, adi, si monofas shpija që në konë, e sharkia është trifas. Kjo 380 volt, jep, ma shumë. Po e tash, gjdo kush në të vetën, po pika, po botë bolë. Ajo pak, kjo pak, ajo pak, ajo pak, po botë, po botë. Që keni shtynë pandemi, pyetja fundit, është kjo, para se me, ju thonë, kap një instrumente dhe këndoni, a ju ka pengu, a ju një dut me këthy kapara, a ju një dut me... Jo, diku një 60% ka njënë për vitin që vjen. Kapor faktikisht është regullë dhe kapor është një gjo që nuk theja. I lidhë dy njerëz në mes veti, ai cili dështon, kuptohet. Kapor s'ka lypë kush me këthy, t'jemi të kjartë. Ha njerëz t'i komëni ma kanë lypë, ma kanë more, nuk besojnë një që e merë kaporin, edhe t'a lypë dikush me këthy se është regullë i lojes. Nuk kemi pas, mirë 60% po që nuk kemi sigurt, po e kalon për vitin 2021. Tjera që kanë anulluar, kanë anulluar. Edhe nuk kemi pas një dasëm për një mik time në patagodit të Zenetishi. Më thirri Zenit, tha bekim, tha shprejt e thirra to, tha nuk kemi ka mojmë. Shkoj, tha Zen, jemi në regull, tha përkapor e din, tha përkapor, jë maj veqim, to kështu që, tha kur të bënd, tha shkur heq, ka përfundu kjo gjo, do të thot kapor nuk thejen, ka pak kemi pas. Nuk më me thonë tash, edhe në pandemi ka pak kemi levejt, na, jo, noda, jo... Ti, za, jo, më s'kallëzok si sena, se s'duhet. Po, edhe tash jem t'i punu, nuk është ashtë të skeq, falë në rezotit, po... Me 20-30 vetë, 40. Pandemija konë për gjithë njësaj. Po, në kazi me kontor tjerë, jemi konë pak ma mirë. Sonë të api kalëni, mas jo fund i vitit, bilet një li mirë, mas gjithë kësaj pandemije, këti virus, a keni kalu virusin, a si keni kalu? Jo, halo se kemi kalu, a sa kemi kalu në vidi, tesën s'kemi bo halo. Kështu që e logresim që s'kem. Urim edhe njërë 2021, 2020 ka qenë vete i mirë për ty, nëmën grupët muzikur, Vlazit, Aga i Zhutat, urim e 2021, suksese, punë të borë, nuk përme thonë që e të përthëm për Gjaku, për e Prishtin Ali, për e shumë i mërkullushëm. Kështu që puna jote, në bënë kërënora në evën Gjaku. Shama shtin e vetën që shtrina pak tri që shtu. Për ta shë logretë më pakonë mizja bipët, po që shë shtrej? A i manzire vetën, pi ullit. Skena për ju. A mu i më vërdu? A pekollim? Pekollim. Hada. Unë e du me dole anemi ju po pi mas kamerave. Dhe me thonë, qikus të ndërun, Zhutat jenë special për një, për ju, për të gjithë, ka pak edhe për veti, që jemi me pak muzikë. Vala? Vala, shumë. Vala? Vala, shumë.
jet, all shy titoka. Passing yet, all pretty comedy. What could a point get all the sonic titro? Gidim hodi nub time, pesin yet priti mene, o prapai mali o sen derpe. Oh yeah.
I
shumë.